Ne këtë filmin e bëm. Do bëjmë edhe seritë e tjera me kismet Zotit. Tu pa të bëm. Normalisht jemi të punu për filmin e ri, që do jetë komedi, e kemi thanë pak si ide, po burra shke filmi i ri do të bëjë zborë, plak. Të kom llogarit sa skena nga ato me pull të kuqe. Po veç mile, afër, afër, mos drejtuar në torë. 2 ditë. Do mi bo gjithë për herë skena. E, po që jemi paguhet të burra, do mi do stresohen që qik. Po di kam bo ca skena nga ato me pull të kuqe me qime. Me diti o ty ti ngec. Veti shmangë. A shoh. Edhe ke filmi u shmanga vetë, e ky e ky atë do pi gjashë. Do dalë. E shoh skenarin. Kesh vështirësi, Edhe bëj telefon dajës. Ajo këtu. Dhe pantaja si asnjëherë tjetër. E shoh skenarin. A të shohësh pa. Mi jo, dhe shikosh se dhe mëson skenar. Po s'ke qa thu. Gjo, skenare të tilla s'ka nevojë për fjalë. Ka vepër aty, ha? Aksion. O ima, si fillim njerë, do të gasmoj me pyetësor interesant. Me që jemi këtu ke gocat. Po do të gasmoj me këto gocat që ne kena personazhe. Po që ke e burë? Ke ti- A do të gasmoj me çuna? Ma mi ki gocat o valla. Jetë. Ke dajnë. Ke dajnë këto. Gijat, ku janë gijat? Të gijat për dajët. Ke dajnë. E, po s'pëlqen ai pyetje, t'ja kalojmë dajës. Direkt dajës. Po, ti mos u përgjigj për gjithë dajat, Okej, direkt. në rregull. Vetëm thuj dajës, daja, edhe vazhdo daja. Një pigas. Ore, kush të pëlqen nga këto gocat që të them unë? Për qa? Po qenë si ka, unë thjesht për kush të pëlqen nga këto gocat, dhe më nuk Ta ka marrë për në një kush. shtëpi. E, po do t'i them emrat shpejt e.